U ka fshua dhe një këndë lojrash, nga të rallët e të rallët që është në Tiranë. Është qendra kristale këtu te komuna e Parisit. E gjitha e betonizuar. E vetë një hapsirë që ishte bosh, ishte një këndë lojrash për fëmijë, që si shihet, do ngrihet një kullë, 8 katëshe. Vendi është rrethuar, makineri të rënda janë instaluar, dhe merret janë hapur, punëtorët po punojnë. Tash më kohës kjo zonë nga më të shtrejta dhe Tiranë, i ngjan një beton armeje, nga një zonë qita e betonisuar, në gjitha ekspozuar në dilën përbëllues, pas një hapsir të qelpër, pas një primarje, dhe e vetë një hapsir që akullon të pak aer, ishte ky kënd lojrash për fëmijë, që tashmë shkafshuar nga betoni.